Leonard Luzi, dyshuar që e organizatorit e ndatit të dështuar ndaj Ines Herulao dhe Rvis Mata Odashajt, është përbalur me gjukatën e posaqme, toga të zeza ka vendosur vimi në masës e sigurimit të dhënë në Munges, arrest në Burg. Burime bërmi dje se para gjukatës a i nuk ka dhënë shpegjime, për në premjet në brojtjes i kam huar akuzat. Luzi i cili ka edhe dy mbiemra të tjerë, Zeno dhe Alia Seno, u ekstradua nga vendin tonë të shtunën 4 muaj pas arrestimit në Spanjë. 47 vjeçarit u vendosën prangat në korrik të 2024 dhe akuzohet se është organizator dhe porositjes së atentatit të dështuar të ndodhur në gusht të 2023-shit. Leonard Luzi akuzot për veprat penale, sigurimi i kushteve dhe materialeve për të kryer vrasje, grup i strukturuar kriminal, kryen e veprave penale nga organizata kriminale dhe grupi i strukturuar kriminal dhe mbajtja pale dhe prodhimi i armëve shpërthyese dhe municionit. 27 vjeqare akuzohet se në datën 8 gusht 2003 kështë organizuar vrasën e Elvis Matodashaj dhe Ines Harulaut, por kërkrymu prandalua nga policia pas i varestoj në gush të 2003 shita Marildo Nikolin me pistoletën nga ti përqitje. Gjashtë muaj pas arrestimit në kollit u zbarë që objektive atentate të këtu grupi kriminal kishte që një forti i vlorës Ines Nesa Rulau. Për atentate në dështuar në prangë e ka tre persona, Muharem Koroveshi, Amarildo Nikola e Leonard Luzi, ndërsa në kërgjim vazhdo të jetë enda për njëjarën, Erion Zeno, Si pas hetimeve, Luzi kështë planifikuar atentatin për akmare për vratësjën e kushyririt të ti Eri Gert Ferik, alias Zeno në vitin 2013. Njën nga personat e dyshuar si autor ka qenë në dhe rëvis Matodashaj, por që është edhe nga rëkim të ti u pushua për munges provash.